Avash, avash. Luksi nuk është për gjithmonë, Suada, beso mua. Po. Po tash sa tash. Gabim ke bo. Look, edhe kur është brenda, sa me ju interesu ati, so good in it. Po, I have my own, kam problemet e mia. Po me qa pash, ishte pak si loj, se aty ngesni shumë me kunja njëri tjetrit, edhe mua më qasën si lojtar, si një gur të ri në lojën e shahut, që të fitonin pikë kundra. I qik fam, do s'kam- në nuk e di. Po, unë s'kam qef me Des për përdorin qik njerëzit fama e ashtu. për audiencë me thonë drejtën. Po, Do ata nuk e kam problem, unë për zotin i fus të, unë fus edhe në njëri që kanë 100 followers, ti mban mend atëherë çift pranoja, e prap njëjtën gjë e bëj. Po kur ftohem diku nuk kam qef të përdorim si gur shahu. Sidomos me kunja kundra Alexi, Sami. I don't like all that. That's why më mirë them ja lash zotit, e inshallah të eci para me diçka më të ardhme, me diçka më të mirë. E, you know what? Kam filluar nxjerr nga një 30 pound. A, ja, a janë të vërtet këto sherre, janë të vërtet këto sherre që shanë nga robët nga kështu, po se pajtohen prap? Se s'po e kuptoj unë. Unë me njerëzit e mi që jemi zënë e sharë, nga ne kërcasim pak, si kur vejnë në ekstreme, kësa rave mua më gjuhet me mbra me maman. Po, po, e ma e men. Edhe më futën brenda me spionim. Ndikoja i spionimi tyre, po prap si prap kisha gjërat e fëmijës që s'kisha mbaruar kur isha fëmijë. Pa ishte shumë vështirë kësaj radhe. Po pate në njëri që njeh që e ke brenda, mos u kujto për lek për kështu ja, po dite me shkruajt letër, ja di adresën e burgut, shkruaj ndonjë letër, është diçka që të bën ndihesh të ngre pak më mirë. Po pate në njëri që të ka respektuar, në njëri që e don, që e ke brenda, shkruaj në një letër. Mos bë më gabime se e çun e ri. S'bëra gabime, sa gabimi bërë. Nuk është jeta në burg. A fiket e ndizet mo drita? Po, të fiket e ndizet, qa ke? Mi morën tërë telefonën, më kam vënë një iPhone 8. Kush po të merr? Asnjëri. Fiket e ndizet, nuk e di qa ke. Fantazma. Po ku je, në Angli apo në Shqipëri? Se duket si Shqipëri. Kam ardhur te neneja. Më ka nge, e kam pa qef nënën, gjyshen. Është e vetmja që më ka ngel nga ana e babit rëme. Se shoh ato perdet si Shqipëri dukesh. Po, kam ardhur i jap ato ilaçet e saj. You know, detyr, si quhen shqip, shërbimet, detyrimet para se larg. Është diçka që do na ndodhi tërve, po. Ato momentet e fundit. Yeah. E qa bën tani, jeton kështu me lekët e TikTokut, a nuk po të ndihmon njeri? No, po jam okay, nxjerr një 30 pound ditë. 30 nxjerr ti se ma shumë nxjerr. Nuk po për zotin, ta tregoj, dale sa kam nxjerr sot. Obligime për nënën po bëj. Sot kam nxjerr 45 pound. Po ti përpara ke pas një reklam 1000 euro, 2000 euro thoshin këto. E, po s'po mirë me ato gjëra. Mi kanë marrë se mi morën telefonat kur më spionuan ata çunat atje, më denoncuan, më morën telefonat, më morën lekt, mi sekuestruan tëra. Edhe më thanë tani mund t'i marrësh mbrapsht, më thanë, po unë kisha frikë. E nuk i ka erva të bëj shërblimet e nëna. Më nisën letër tani thanë i ke gjëra t'i marrësh mbrapsht, po do vonojnë 6 muaj deri një vit kthejmë lekun. Nuk më ka gjuajt 100.000 euro Sami mua. S'ke vona si lek me janë? Kur ke qenë jashtë ke bërë gjithë ato lek, kanë gjujt shumë njerëzit. Mi mori shteti, mi sekuestroi 3 karta banke dhe tëra ato lek cash. Një 80.000 pound që më gjetën cash mi morën, e 2 telefonat. Po ti si e shtyn, vetëm me anë e TikTokut? Po vetëm TikTok. Po që 1000 pa në ditë um, vila aty, si ja del? Unë kam 5 vjet që merrem me TikTok, se mos kam fillu tani. Po është harxhim leku, a nuk mendon për ndonjë ditë të ardhme? Po mendoj, mendoj, po duhet edhe me shiju jetën. Ja. Po 1000 euro për zotin, sidomos këtu në Shqipëri të harxhosh 1000 euro me vilë pa parë. E besoj ti që e ke parë botën me sy, je dikush që edhe mund t'i ftohësh njerëzit. Shoqërinë që ke gjetë gjatë botës, gjatë udhëtimeve. Valla, shoqëri s'kam unë, nuk kam shoqëri valla. Po ke njohësi, je dikush, je dikush i dalë, dikush që ke parë botë me sy, no? S'je njeri i izoluar, je dikush që e ke parë botën me sy. Si unë që kur kam ardhë këtu, unë kam një 10 veta që vetëm pyesin kur është mirë të vinë në Shqipëri. Shqipëria ka shumë gjëra të mira, especially with um, ushqimet e Mhm. Mos u zi me njerëzit, unë këtë vetëm them. Ke nevojë për njerëzit unë TikTok, për lojtarët, ke nevojë. Ta dish. Kam nevojë për njerëzit në TikTok. Ke nevojë për lojtarët që janë. Për lojtarët, loz me lojtarët po ti, që të vinë vetëm të rrëmbejnë audiencën të fillojnë intrigat. E të fillojnë kunjat, se qysh ja nisa unë që atëherë deri tani njësoj po flas, njësoj po lëviz. Po e pe që të ngacmon, mos u fut mo, ngacmojnë e një. Po, Zgjidhe, kupton? Te durimi po, në momentet e nxehtjeve. Po hajde nejse se po e lëm Zotit sa hesape, inshallah. Po ti si e shtyn ditën, ça bën gjithë ditën kështu? Um, i jap nënës ilaçe, dal gjej ndonjë gjë për të ngrënë, Merrem me kujtimet, më ka lënë gjyshi sa pemë portokalle, sa mandarina, sa limona. Kjo tallet se s'ka mundësi. Po tallesh ti? No, s'gjeta burrat e shpisë kur dola nga burgu. E vetëm jam në atë rrugën e kujtimit pak a shumë. Jam në momentet e kujtimit duke bërë shërblimet, shpërblimet. Mos ke nevojë për një psikolog? Pse? Mbase se je shumë i ri, shumë të ri. Mos harro, po, this love thing, man. Ta, e, mos harro një gjë, dëgjo pak se ju në Shqipëri e keni pak të se edhe unë dola bëra një 3 orë vrap më panë të njerëzit. Do të mbyllni psikiatri sepse bën vrap um, se do da, kam qef dal bëj vrap në Fier unë. Të tërë më thonë mua do të mbyllin psikiatri sepse bën vrap. Është sport, është diçka pozitive. Po, po që për psikiatri e këto gjëra unë i kam kaluar tëra testat atje në Angli. I kam me letër me çdo gjë që s'kam as nevojë për ilaçe. Po problemi im është unë vuaj nga njerëzit që s'kan tru. Edhe kur s'di njeri të komunikosh, pak të lëndon ndonjëherë kur s'ke njerëz që kanë komunikim. Pak fjalë no brain. No truman. Sa vjeç je ti, më fal se të pyes? 33. 33. Po pra, po kur flet ti, jam tu rujt pemë, më duket sikur je burrë 60 vjeç. Çuni i ri 33 vjeç nuk merret me pemë. A shikon prandaj i re muhabeti ku të thashë unë që s'ke tru. Thash kam bërë aq shumë burg, Jo, bëra 14 vjet izolim. Po s'do isha në Maldive, sot mos kisha tru. Yeah, man, you know what, kam ngel pa bukë se pa lek seve. Rri, shikoj pemë, ruaj pemë unë se thonë që leku rritet nëpër pemën. What, tap, gjelfa. O budallaqe, I'm saying, Jam on memory lane, man. Tell her, if someone explain in the comments to her, man, that kur dola nga burgu nuk i gjeta burrat e shtëpisë. Kuptoj unë. Kur dola nga burgu nuk gjeta burrat e shtëpisë, të tërë më ndruan jetë, vdiqën, të burrat e shtëpisë. Rash burg fëmijë, nuk gjeta burrat e shtëpisë. Dy gjysht, babi tërë ndruan jetë. Edhe gjyshi më ka lënë sa ndonjëherë I go close to it, qase më afër e kujtoj, like, se aq mbetet në këtë dynja, you just reminisce, kujtimet. Jo se rri e ruaj pemt unë se o bo bo do më vjedhi në njëri pemën, se fund ditës nuk është e shkruajt as e garantuar e nesmja. I ke ngel akoma para 15 vjet për zotin. Ka ndryshu Se kam koha. qef fruta, unë bio organic Ajo ushqim, nuk shkon për femra, o çun, mosha jo do femra, don pa ik më gjithë shoqni. femrat. Qa femra ma, shkon dyqan me në një salam ti, lem rahat mua me femrat. Qa ke, s'pëlqejnë femra, qa ke? Seriozisht po Femrat flas, i dua sikur i ke shumë. frikë, qa ke? Kam frikë nga femra. Ku Për besojni do? zotin. Po qa besoni sikur do martohesh, a se je ri, po rri me një gocë, që ndihesh mirë. I'm good man, s'kam qef me u marrë me veshje klefash. Një e mirë, një e saktë, inshallah. Asnjë s'është e saktë për ty, vetëm ti je e saktë? As nuk kam marrë për atë gjë, edhe më kam marrë të bëj sa shërbimet e mia and that's it. E një javë e ika. Dy javë jam këtu, e dy javë Ke, tjera e iki. ke gru, thënë ca, thënë që ke gru, qa gru e ka kë? Ke gru? I martum? Jo, ma. Kur u martu kë me? Po familje, Hape, Luan, s'ke në hape. Shqipëri? Ne jena gjithë në Itali, jo të keqen, jena italian. Pas ne Ne kena malli lonë për njerëz? Shqipëri. Për asnjë s'më merr malli. Pas ndihesh e vetmuar? Kur ndjehem e vetmuar, gjej një dashnor. E heq. Pa ajo është gjë sekondash. As do ndonjë gjë Po që nuk ta shkoj kesh më të sigurt në vetvete. Nuk shkoj me shqiptar, unë du vetëm të huaj. I shqiptari më shan nga robt. Më rref. Unë Nuk pash shkoj një me video që shqiptar. të rrafi arabi ty. Seriozisht, man, qysh Po e let mirë, ai. prekte ashtu me dorë. Na, you know what, e suada, flasim pak kështu. Qysh e let prekte me dorë, man, tëra ajo gocë, gjithë ajo. Pse se kape aty me ndonjë qyp, ndonjë gjë, man. Ta Jo, më sakjen të top. zhbull, kam frikë. Marrin Nuk i ke thikën të frikë, heqin qafë ato. Pa, atë preku me dorë i pari. Po, gjithmonë më rrafin mu, gjithmonë. Pa edhe Nuk unë i i çmen me mirë. thonë drejtën, edhe unë jam Po shumë mirë, hajde xheloze, aty, jam po pa... shumë. Anyways, man, ti i di gjërat e tua mirë, po. Me e lënë tjetër me të rraf live ashtu, sidomos dikush që s'është dore, no, man. Kishe kap çat kishe Gjithë në dorë. rrafin më ti. Gjithë kanë Për dorë zotin, sot. jam 33 vjeç, nuk kam prek një gocë me dorë. Kështu thoni ju, nuk prek, nuk prek, po Po kur vjen gjetë, po puna, gjetë një në një, shpullë. gje një gocë këtu të thuaj që Gucci ka qenë lidhje me mua e më ka rrafë. Aha, me se i shpull, thot i shpull, thot, nuk do gjej gjë, thot. Për zotin. Ngelën të më rraf. Ecim pak Si para që me like, ju lutem. Hajde A forca mundeni 6 lule të dhe tërë unë me asë shkel like, se duhet ta zhbllokoj këtë account. Të Gjashtë everyone lule, gjashtë mind lule, just gjashtë liking lule. and sharing, please. Flasim lojë, se nuk gjurin ta drejqin, 5 lule, 5 lule, And 4 lule, everyone 4 just lule, like and 4 lule. share. I kind of want to unblock everything on this account. 4 lule, 4 lule, lupi 4 Të lule. tërë like, ecim para me like, ju lutem. Let's 4 move lule, forward with 4 some lule, likes. 4 lule, o grupi And 4 share, lule. share. Hajde vemi te 500 shares, please. Edhe 3, 2, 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 forca, 2 lule, 2 Hajde për lule, 2 lule, 4000 2 veta, lule. let's go. Edhe 2, edhe 2, edhe 2, edhe Suada, 2, sa edhe 2, veta se kemi mbaroj. live? 2000, fix 2000. Na e kam bllokuar ato nga sharjet, nga pirjet e duhanit, na spionojnë e na i bllokojnë. Duhet kapim 1 milion likes, po kapim 1 milion likes, fillon të zhbllokojmë me ngadal ngadal dita ditës. Audienca të shkam 5000 të shkam sot. Da rrëmbejmë audiencën gjithëve. Herdysh, Okej, herdysh, hajde, herdysh, për herdysh, hajde. herdysh, herdysh, herdysh. Yes, të të like, ju lutem, bëjmë sa që boki me spiunave, please. Kemi herë dysh forca, 40 sekonda, hajde zjoni. Ka 4 fitore, hajde. Herë dysh grupi, herë Thank you, Ella, let's go. Alright, snipe, kush ka ndonjë snipe të fuqishëm now? Hecim para me likes, ju lutem, sa më shumë like and shares. Shpërndajeni të tërë, everyone like and share. Who's got a powerful snipe? Po marrë fitoret. Herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, forca. E kemi herë dysh. E kemi herë dysh. Hama grupi loj ma merë një pak, thonë. Edhe unë njeri jam. E kemi herë dysh, forca. As më do njeri. Çun e mirë është dreq, çun e mirë, po më duket pak si u tumë. Shko më e femër budalla që aty bom gjykove, shiko foli lojës vet, ha, ha, ha. Merr frym ku qesh se do biesh në ujë, më. Like and share. Kam qef për më thu budalla, që s'kam shumë qef. Hello, can we get some likes please? Defo, faleminderit Defo. Ti më duket se më ke qef mu, nuk e di pse ma ndje zemra. Dukesh si njeriu mirë në sy. O, jam shumë mirë, mos pyet. Kur flej gjumë. Tani ça do bëjmë, do vim Moldivën apo do të kemi në Bali se? Këtu në Shqipëri unë edhe O, ku dy javë dush jam. ti? Ça do bësh në Bali? Ku du? Gjeta një vend Bali kushtonte 10.000 kushtonte 10.000 pound, ishte andej nga malet, edhe ishte me kallema, po luks, komplet luks me kallema, edhe kishte program për 6 javë program, të zgjoni në mëngjes, të bëje meditim, yoga, ushqime, stërvitje, terapi, ue ue gjë, që të pastroje komplet shpirtin, like, të heal, Pa, po, ta bashkoje zemrën me trurin, njëjtin ritëm. Pa, pa. Sa bukur. Po thonë që po na thërret Sami, a është e vërtet apo po mashtrojnë këtu? Ka pa audiencën ai, fillon ai. Po pa Na, nuk- audiencën e lartë. Suad, Suad, nuk është vetëm ashtu, se edhe kur rash në burg, më nisi diçka. Like, më nisi tha, më ke këtu, po. Dëgjo, mua kur më kapin ato, it's mad, bëhem më keq se Klevio. Unë bëhem më shumë më keq se Klevio. Po edhe kur rash në burg që u zoom and everything, Aha. më nisi një 15.000. Pa këtë e ke për tërë burgu, mbaje vete, mos o mërzit. Po sa lek pas ka pas, si parë në herë lek atë ditë? Pas ka I qenë morën tëra shtetin, mo. Po na, për lek, qysh i pa të tëra ata në TikTok, na. Po prap si prap, po good with me, man. Besoj se te Sami vetëm kam ngel, sa më va 15, vetëm një 15 që jam te Sami. Një 15.000, that's it, edhe ma që jam. Isha një 50.000, po i ktheva të mbrapsh. Edhe një 15 që jam te Sami. Mos besoni këta Franki e këta tjetë që shikoni që oh, i ka vënë Gucci 170.000 this that. Po me Kozakun fletë? Na, më nuk duhet mirëm shumë me lumra. Po, nese. Okej. Po kusho, e vërtet kusho apo jo? Vërtet. Çka ka ndodhur? Po thonë që ti Suada po provon të bësh atentat kurthi mua, me Samin. Unë me Samin s'flas hiç, çfarë do thonë më? Ti më ke çu ftesën, a? Unë s'kam kërku, mos më lër hat, a? No, ta, Më lër hat. ta nisa ftesën se mendova më u mërzite me shakan që bëra mbrëm. Prandaj ta nisa. Të pash me dy veta, Ah, po, mos po, harro po, Suad. mene. Suad, të pash me dy veta. Ta nisa Sa për hyna, respekt. sa hyna, sa hyna ma çove direkt, po, o bo, zemra. Sa hyna në atë moment? Nga je, ue, nga je ti? Unë jam nga Durrësi, me origjinë nga Kavaja. Pëlqen Durrësi, no. Kam qenë Durrës, kam bërë plazh andej. Po ti je shumë shumë i mirë për zotin. A, a të pëlqej unë ty? Kam lekun, a? Jam e famshme. Ose jo, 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 dëgjo, nuk do martohemi, do, do bëhemi shok. Dëgjo një çik. Pyet një çik audiencën tënde për mua, që 12 vjeç kam qenë rrugëve. Nuk kam prit ndonjëherë nga njerëzit për lek. Edhe kush më shikon gjithmonë ja kam kthyer. Gjithmonë kur më kam parë ja kam kthyer. A do më kishe shoqe mu në jetën reale, po apo jo? Në jetë reale. Je, po bëjmë një project këtu neve, anyways. Po bëjmë sa projekte këtej. Why not? Dil në një xhiro, mund ta pim në një kafe. Pse Po jo, I like ndalojnë shumë friends. rrugës. I prim ndalojnë gjithë shqiptarët mu. Nuk e di ty si e ke gjendjen. Gjithë. Po s'ka ndonjë gjë, ne jemi personazh të famshëm. Mund ndalohesh. Të flasin shumë rrugës, të flasin shumë. Kohës fundi sikur më kam pa njerëzit që kam qenë çik i mërzitur edhe respekt, sikur po më lën të pastroj pak veten time. Më kam pa shumë të mërzitur. Ishte e vështirë kësaj radhe, ishte shumë e rëndë për mua. Shteti në Angli më kanë lënë maman, ma nxorën maman nga shtëpia 18 vjet shtëpi që e kishim. Se komshinët kanë shumë frikë të jenë afër nesh, se gjuhemi me armë, thonë. Nga e që mendojnë sikur jemi të rrezikshëm. Po nejse, inshallah sa të mbaroj këto shërblime gjyshes dy javë, e po nisem prapë në Angli. Edhe e rregulloj gjendjen andej pastaj. Natë shpreta. Nona jote atë natë se doli me një atë. Edhe unë, ja, u mërzita shumë me çunat, u mërzita shumë me çunat se unë jam një tip që unë gjithmonë dal, e gjithmonë kur dal, dal vetëm. Të tërë më shikonin kur dilja. E të tërë e din që unë dal e qarkulloj, nuk rri, nuk rri fshihem në shtëpi. Unë gjithmonë dal 2 orë, 3 orë, 4 orë, ditë për ditë dal. Edhe nuk e bën mirë, sidomos për do rajon shqiptar. O, po po nga live jo që jam njeri i mirë, shë sa e keqe që je, man. Unë mendoj sikur po mi ti komplimentet, po ti po lexon ke... Që po lexoj unë, ore? Hajde, merrni lojë, merrni lojë, bo, bo, të keqen unë ty, merrni lojë, o zot. Foli lojës, sa Fabian, se foli lojës. Foli lojës e jena hallexhi, foli lojës. Mua më duhet një paket duhani ti po thua foli lojës. Foli lojës, marrë, bëjmë një 10 eurosh. O bo, Me 20, me 20, kështu, kështu qysh jam tani Suada, me 20 pound ditë, e shty ditën shumë mirë. Hajde, hajde, Për dy veta e shty ditën. Kurse ti ty duhen 1000 minimum vetëm vila. Ta shikojmë pak vilën, please? Hape pak, na trego hyrjet, dhomat. Po jo vetëm pishinën, na trego dhomat. Brenda. Po jam i çikë rrëmujë, për naj, jam dy Po kaqe. s'ka gjë. S'kemi parë ndonjëherë gjëra kështu neve nga Shqipëria. Jo, s'po flas për të tërë njerëzit, ma bëni hallall. Po jam i çikë rrëmujë, për naj, për naj s'po po e tregoj. trego Jam pak. pak rrëmujë. Shiko e kam ujtin këtu. Kam dhe Oh, ujtin këtu. wow. Sa bukur. Dhoma Po është lart? lartë, dhoma gjumit. Na e trego pak? A është dhoma gjumit, po. Ki kujdes po se mos përtoj me bie hyp, ngrohtë. aha. Përtoj me u fut. Po është bukur, shumë bukur për zotin. Shko lart, ta shikojmë pak pamje nga lart si duket. Ai se përtoj lart me ik, përtoj. Paske në një. Ja, oh, man. E ti më thua mua pse s'gjen në një gocë. Namet. Fletë, ne, ka fshehur në një lart tani edhe e ka zënë gjumi. Ua, Kam qef, unë kam qef turp, leshin tim. vi. Turp kesh, man. E, Ke në pra. një lart? Të bone xheloz ti? Çka ke ti? A e lanë Kam që je në xheloz, shok? po është pak diçka e rëndë, është si gjë e injoruese. Qa, qa gjë e rëndë, re? Gjimi qa gjë Sa e kam rëndë. unë pse vetëm një kam unë? Ua, Në çdo shtet duhet, më gjë mu këshillën time, çdo shtet do të kesh një dashnore. Në çfarë? çdo shtet do të kesh një Shko, femër. shko pak nalt, lutem, shkojnë çik nalt. Ja, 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 ja. Ja, Shkojnë çik lart. është haram. Është haram, se do shohësh brekët e mia ti, në ke kravati ime. Më trego ti dhomën tate, të tregoj unë dhomën time. Unë flen kolltukun e nënës, kolltukun e gjyshës. Pa, pa, gjyshe, qa gjyshe. Tregoj e Për gjyshe zotin. ku e ke. Unë që mi tregoj gjyshën. Qa Rri gjyshe, urtë se re? terva më u dift zhytat e krokodili aty. Ai kush e di ku është, kush di ku je, pse rren? Në thirë jam. Njerëz, hajde 600.000 likes. Come on, faleminderit shumë. 600,000 likes. O bo të lutem, o bo gjujnë e gjo, zemra se më duhen lek. Më duhen lek, paguj Coca-Cola, e sufllaqe. O bo bo. Po kështu si të pëlqen ushqimi, e han healthy apo si të pëlqen me hongër? Se kam problem. Nga që jam rrit burgjeve, nuk e kam problem, ha. Po kam Herë qef nga jetën dora ka ime. O, o Nga Gucci dora për ime më zotin. pëlqen më shumë ushqimi. Më lidhe veten e mos bë mu budalliqe për zotin se ti ku jeta, a? Ashtu do bëj suata. Ti ku jeta mër. Po pse u futën burg këtë herë, herë? Qa bone këtë herë? E kush gjujti pastaj, kush të gjujti, se sa morëm vesh? Ti Ola, faleminderit. 600.000 likes, let's go. Everyone like and share please. Hajde vemi të 500 shares. Everyone like and share, like and share. Hajde, amigo, amigo. Gjujna gjë, bo. Hajde. Gjash fitore ka, rrini këtu kot për zotin, 2000 veta na rroth audienca. Everyone, come on, like, like, like. Mos më bini në gjumë, ju lutem, të tërë like and share. A, a do lozi me dënime, kush hum do këndoj një këngë. Okay. Di me këndu ti, bën dënime ti. E lozi me dënime, kush humb. Po vajte ti të 20.000 pik, këndoj unë një këngë. Po vajta unë të 20.000 pik e lartë, këndon ti një këngë. 20.000 Actually 10.000 pik. Kush kap 10.000 pik më para, këndon këngën. Okej, 10.000 pikë. Me 10 ka bëjmë dënimin në grupi, hajde. Unë zgjedh këngën Ghetto. Forca. E zgjova këngën Çfarë time, lloj çfarë këngë këngë do tjetër? zgjedhësh? Alright. Nuk e di, çka këngë do ti? Unë do zgjedh këngën Ghetto. Po vajta unë 10.000 pik para teje, ti do këndosh një këngë. Diana, hajde grupi, po shkojmë 10 kë, do këndojmë një këngë, hajde, kush hum. Po e Hajde, kapëm trasha, 10 kë trasha. të dy bashkë, do këndojmë një këngë bashkë të dy. Okej. E kemi herë trash, e kemi herë trash, e kemi herë trash, forca, Nat, forca, forca. Më mirë hivu unë ujti. Po vajte ti të 10.000 pik, unë do këndoj këngë. Po vajta unë të 10.000 pik, ti do hivesh në det. Herë trash, herë trash, herë trash, herë trash, herë trash, herë Okej. trash, herë trash, forca, kemi herë trash. Okej, okej. So, Herë trash, o njerëz, hajde, me 10 kë bo dënimi. O, që që me nona. Herë trash. O, kuku. O, kuku. Ma zë ma e peshkaqene. O, kuku. Allah, Allah. Hajde grupi me 10 kë bo dënimi, o njerëz, ju lutem, me 10 kë bo dënimi. A kam në një këtu, a? Ha, bo, se më çmene, ku je? Ua. edhe 4.000 pik tjera, të tërë like, ju lutem, 700.000 likes, let's go. E share, Okej, hajde vemi sem. 500 shares. Hajde grupi lule, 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 7 lule, sa me dënime, 7 lule, 7 lule, 7 lule. 7 lule, 7 lule, 7 lule, hec, hec, edhe 6, 6, 6, 6, 6 lule, 6 lule, 6 lule, 6 lule. Okej, po hapet për dy tani njerëz. 6 lule, zione, o It's bo, times jo two në now. gjumë Can we get a snipe at times two? 5 lule, 5 lule, 5 lule, 5 Can we lule, get a 5 lule, snipe? zion. 5 lule, 5 lule, 5 lule, ha, mos më rrini kot. Edhe Can we 4, get a edhe snipe at 4. times two? 3 lule, 3 lule, 3 lule, 3 lule, sa është me dënime këndu i kongë, hajde. 3 lule, 3 lule, bravo, edhe 2, edhe 2. Edhe 2 se më lodhët, a. Edhe një, bravo. Hajde, kush kap 10.000 pikë të bëj dënimin. Her dysh, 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 forca. Her dysh, hajde mërë zotë, kemi her dysh. 3200 veta, come on. 700,000 likes. Yes. Kemi her dysh. Let's go. Snipe. Let's get some big snipes. Dope USA. Thank you. Kemi her Thank you. dysh. Let's go. Let's go. Let's get some big snaps going. Është her dysh, është her dysh, është her dysh, është her dysh. Ah, unë shkreta s'jam për loj, ha, ha. E, ha. Dope USA. Thank you, man. Her dysh, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh. Aha, unë shkreta. Sa e mirë je kur pjerr ashtu. Të heq ankthin ti Suada. Qa? 800,000 likes. Let's go for 800,000 likes, please. Everyone share. Come on, hajde vemi për 500 shpërndarje. Të të vetëm like. Shkeleni 2-3 herë, 10 herë secili. 3200 veta, let's go. Jo, do hivet në pishim, fa. O metje, hajde, metje. Pa, pa, qa pishine, pishine, qa i të thonë? Qysh që të thënë, a lozë me dënimin e ti do hivesh në ujë. Po me, të mytë mund tani. Po Unë ke s'di not. pishinë aty, pak të gjysmën e trupit, kemt. Fut kemt në ujë. Ja, është ftohtë, për zotin është ftohtë. Qysh për zotin, a e bë me dënime. Të fus komët, a? Na, me det, unë është Ma, shkreta. gjysmën e trupit, mbau aty, po vërë në Jo pozicion gjysmë, kamerën jo, që të të fus shikojmë. komët mrena. Allahu e man, duhet mirë mi ne të shikojmë fajnt e tu e kemt e tu mbas çka ka ndodhur me nama. La e veten aty në pishinë, hec, në ujë. Jo, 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 jo. Komplet, Është ftohtë. komplet në ujë, man. Jo, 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 jo. Ku, ku mi nona jem? Ku, ku mi nona jem? Aty, i keve një Ku mi 2-3 nona jem? shkallë më poshtë. Apo si kam komët si lopë? Edhe një... Shkove një 2-3 Ikse je më shumë, poshtë. je shumë i fortë, je. Ku kam, nuk los dot me ty, unë je Okej, shumë i po e fortë. fitova këtë lojë, do futesh komplet në ujë. Pa, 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 pa. Ti s'bo dënime, ti para s'gju njëri ke unë. 800.000 likes, yes, come on. Po se gjë ke 800.000 unë? likes. Ti s'bo gjë. 800.000 likes, let's go. Dope USA, thank you, brother, man. Hajde, hajde. I'm getting some strong supporters. Faleminderit Busho. Hajde 800.000 likes. Let's go for 100, 1 million likes. Trash, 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 trash. Sa shpejt i kapëm 800.000 likes brenda 30 minuta. Këtu dallohet që s'është audienca falso. 3300 veta, më ndihmoni ju lutem vetëm shkelni like të kap 1 milion likes. Edhe shpërndajeni, like and share. A do hivesh në ujë apo ti ki unë të los me dika tjetër? Jo, jo, marrëm të lojtë ikë, unë se s'jam. Pak të këndoj një këngë për dënimin. Vaj një këngë, e këndoj një këngë. Ose shko lart për dënimin. Hajde forca. Anila 40 pi, 40 pi, kush i ka dy parfuma? 900.000, wow, i ka, ai Suada i kapa 1 milion likes brenda 30 minuta. I kape, ha. 1 milion likes, imagjinoje, komplet audienca original. Se isha marak. Shyqyr që i kape se s'po më zinte gjumi. Herë trash, herë trash, ha, grupi mos flini gjumë. Loja funit, loja funit. Po s'gjujtë të lojë, do ikë unë. Herë trash. Ti nuk do më bësh follow mu? Ku do më qesh moti mu? Zno, shoqja ime, amora, të keqen unë ty, o shoqja ime, o shpirti im. Keqen unë ty, o zemër, po është i fort ky mi zemër, është i fort. Është i fort ky me të keqen. Ka marrë malli për Durrësin? Mua, për Durrësin, po ai ik me qa Durrësi. Pse? O bo. Janë bërë shumë investime të mëdha në Durrës. Kësaj radhe kur isha pa shumë investime. Isha pash komplet, sidomos ato komplekset ishin bërë shumë bukur. Unë jam Maldive, ti flet për Durrës. A duket normale? O bo, o zemër. Shqipëria është e bukur, po nuk krahasohet me vendet e botës. Kupton? Foli lojës se do hajmë bukë, foli lojës. Foli lojës se do hajmë bukë. Do hajmë bukë. Ha se e nxorëm sot i pjatë, i pjatë makarona e nxorëm sot. A ti isha në venin tate, ti gju njerëzit pa fol hiq, unë e shkreta, torturo këtu, o bo zemër. A e do një telefon? Se kam tre iPhone-a unë. Nise. 17-ën don? Apo 16-ën? 14-ën, 13-ën. E kam dhe 13-ën. Vetëm mos t'jenë që këtej, t'jenë andeja. Po ti vetëm hap gojën ça don. Se mos e shesësh telefonin, mos ma shesësh. This thing's trying to sugar mama. She don't know how man get it. Bro. Një milion likes, yes. Audienca. Audienca, shumë faleminderit. Thank you very much që më nxorët nga ky burgu TikTokut. Faleminderit që po ndihmoni të kthehem prap. Zoti ju ruajt, man. Thank you very much ah, everyone. Tani kur do e nisësh 16-ën? Nesër. Në po. Nesër. Ok, sheq të madh. A do një këngë? Në sheq të madh, yes. A do të këndoj këngë? Yeah, why not? A do e biesh iPhone-in? U, më radh pika se s'më kap një frika. Unë po bëj milionat, e këta po bëjnë diss. E bëjnë gjasme si kur janë duke shit pika. Oh, wait, wait. Bijtë e lagjes, shesin pika nëpër mace. Ua, sa bukur më kujtove një tekst. Gor një nga macet nga ushqimi që i jep, ngrihet vlera e telefonit mbi 300 lek. Ah. Herë dysh, herë dysh, grupi herë dysh. Herë dysh. Një milion likes, you know. Thank you everyone for 1 million likes. Faleminderit, faleminderit. Thank you, thank you guys, thank you guys. Thank you guys. 1 million likes. Yeah, say thank you very much. Say thank you very much for helping. Thank you. Po e kështu ja Suada. Thank you, man. A të dëgjosh apo të flasësh? Ah, fol. But thank you very much for helping Gucci achieve 1 million likes. Thank you guys, thank you. Pse unë të falenderoj për ty? Pa, doje të mësoj anglisht. Se s'di anglisht, unë di anglisht, po nuk e di me theks British, unë e di theks USA. Okay, say, yo, thank you for helping my friend Gucci achieve 1 million likes. Thank you, help my friend Gucci. He loves like 1 million. He wants 1 million. No, say, thuaj kështu, thuaj kështu. Thuaj kështu. Congratulations, Gucci. Thuaj, congratulations, Gucci. You received 1 million. Oj, kapa një pikë. Congratulations. Thuaj, congratulations, Gucci. I arrite. Congratulations. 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 You achieved 1 million likes. 1 million likes. Kë ka theks vështirë, la. O zno, o zemra, her trash. Congratulations. Congratulations. Congratulations, them una. Unë kam theks italian. For achieving 1 million likes. Qa është qiven? Achieving, achieve, A, C, H, achieving. Qivin, qa është qivin? Tani, a do hivesh në pishin ti? Qa është qivin se na shko menja për keq ne? Achieving do me thënë të arrish. Arritje. Achieving do me thënë arritje. Arrite, arrite diçka. Ua. Po vetës, pse i bie me plëm ashtu nga kofsht? Ka minat, se po bo lek, ti po bo lek, unë po rri si qenë. Ka minat. Po esën, ku e kemi, dale? Keme? Esën, a ma gjendot esa? Jo, jo, do dalë unë, vazhdo ti, iki unë. Nuk po flas me ty, po flas me audiencën. Ha, ha, na fal. Po tash ti do më tradhtosh ti mu, që unë të dhash audiencë mo dhe ty? Kur ti iki, unë do t'ikin gjithë njerëzit, ma e men. Kur ti iki, unë do t'ikin gjithë njerëzit. Po mos ik pastaj e rri. Do t'iki fama prap, ma e men. Pse se pret biletën, hajde këtu, bjem telefonin e ikim bashkë në Bali. Harroj ata që ke aty lart. Bao e imja. E po ky më jep sallomin mu, do më jep sallomin ti? Je, të blej unë sallom sa duhesh nga dyqanet. Ka plot dyqane këtej nga Fieri. Ama se kanë dhe bio, e disa bio organik, të pastër komplet. Unë du suxhuk, ka nej suxhuk, ka nej, qa ka? Ua, si ta duhesh ta gjejmë. Vetëm hajde. Ti stagjonu. Kemi dyqanet më ferm bio organik s'ka si këtej. Majt Çfarë pemës. do lloj ngjyre keni? A di çfarë do me thënë majt pemës ti marrësh? Oh. Ky s'bo follow asnjë, ky ke ndjek ti një person, ke ndjek ti. Shiko e pak, do habitesh. E ka dashur në xheloze, kush e di, nuk e di se s'po e shoh dot. Çinge. Shiko e. E ka privat, Shko shik- e ke privat. Shko shikoja, hajde prap. E ke privat e thojnë. No, man, është Stel. akaunti kryesor, po ky është akaunti rezerv, se s'kam telefonat. Nga e që mi morën telefonat, nuk mund të futem në akauntet e në Instagram. Nuk e shohim dot thojnë, e ke privat, nuk e shohim dot thojnë njerëzit. Ah. E ke bo privat. E, Do me los prapë qi ndjek. Pa ape me, se lek pa ban, pa ec. Ke ndjek vetën tate. Po mu do më Se bash është follow. kaq e rëndësishme follow. Po si do më gjesh ti mu prap? Ku do më gjesh ti mu? Do të marri malli për mu, ku do më gjesh? S'më merr shumë malli mua për njerëz që s'i kam njerëz të mi. Ah, po po. Me ke do rrish në TikTok, me ke do rrish. Rrethi im i rrit me izolime. A di çfarë do me thënë rrethi im i rrit me izolime? Ja, no, I can see it, man. All of them. Nuk e di pse jeni kaq kështu, you know. Pse i jep ato shikime të keqe? Ja, me egër unë të keqen. Na, ajo nuk është e, egërsira, ajo është pak um, I don't know. Qa është? Nuk është mirë Ja, të jesh ashtu. Ja. Unë është ora 3 mëngjesit kjo, unë jam 4 orë para unë. Ah, okay. Mm. Është xheloze. Pse xhelozon? Thojnë tu kena marrë audiencën gjithëve sot, thojnë. Shë, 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 shë. Unë mendova se po bënim muhabet normal, po ti akoma i paske djallëzimet. Alright, man. Jam në muhabet po bëjë unë. Na, sikur ta shikojnë çik, I don't know why, po. Sikur edhe po filloni prap ato talljet që bënit atëherë. Ato kunjat që s'i kam qef fare. Unë s'kam tallje. Gëzohem Suad, man. Inshallah Zoti ju ruajt, e Zoti ju drejtoft natën. Unë s'kam.